Ndërsa Kosovës Vjosa Osmani dhe drejtorit ekzekutiv të Institutit për Krimet e Kryera gjatë luftës Adhe Hetemi. Në njoftimin e presidencës, citohet Osmanit këthët se hulumtimi i krimeve të kryera gjatë luftës është tetë me rëndësi për të dokumentuar, arkivuar dhe për të siguruar që e vërtetat të mbrohet me qëllim të vënjes së drejtësisë si dhe të ruhet e të jetë në shërbim të brezave të ardhshëm. Ajo ka shtuar se puna e institutit është angazhim i rëndësisë historike. Hetemi ja ka dorëzuar raportin një vjeçar të punës presidentes Osmani, e cila ritheksoi për krajën e palëkundur të presidencës për Institutin e Krimeve të Kryera gjatë luftës. Kryeministri Albin Kurti kritikoi gjykatën kushtetuese. Ai pati vërejtje për vonesën e vendimit të institucionit